Si e mori vesh princi Harry vdekjen e nënës së tij, Dianës? Princi Harry ka folur për princeshën Diane dhe ka zbuluar detaje rreth pikëllimit të tij për vdekjen e saj dhe se si i ati i tij, Charles, i dha lajmin. Në kujtimet e tij të botuara 5 ditë më parë në librin që ka botuar së fundmi në Spanjë, Harry thot se për vite me radhë mendonte se nëna e tij ishte fshehur. Princesha Diane ishte 36 vjeç kur u vra në një aksident automobilistik në Paris në gusht të vitit 1997. Harry kujton momentin tragjik kur mësoi për vdekjen e nënës së tij. Princi, i cili në atë kohë ishte 12 vjeç, tregon se babai i tij Charles ishte ulur buz shtratit të tij duke e quajtur bir i dashur dhe duke i shpjeguar se kishte ndodhur një aksident me makinë dhe se Diane nuk ishte shëruar nga plagët e saj. Harry raporton se ai nuk qau dhe se babai i tij nuk e përqafoi, por përkundrazi vuri dorën në gju dhe i tha se gjithçka do të ishte në rregull. Charles tashmë ia kishte përcjell Williamit lajmin e hidhur.